Policia e Zvicrës arrestojnë moderatoren e njohur, kjo është arsyeja. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Alketa vejsiu është ilegale në Zvicër. Kjo u bë ditur nga vet ajo në një postim të bërë sot në Instagram, ku tregon se pasaporta e saj kishte përfunduar në çantën e vajzës. Ajo tregon se ju desh një orë bisedime me policët që t'i binte se nuk ishte ilegale. Në fund ata i dhanë një leje qëndrimi të përkohshme, mirë po asaj do i duhet pasaporta ndaj kërkon dike që t'ja sjell. Një orë në polici në një stacion treni të Zvicrës që sdo me bjerë rruga me ne jetë besoj. Kisha haruar pasaportën në cantën e vajzës që nuk u dhetonte me mua. Quesha ilegale në Zvicër. E para herë në jetë që haroj pasaportën dhe ndodh në vendin me të saktë të botës. Tani duhet dikush të me sjellë pasaportën këtu se nuk le viz, dodh. Por të paktën me dhane leje qëndrimi të përkohshme. Me fat që kisha policë të mbare. Negociova me 8 policë zviceran. Dhe me lejuan.